Aksi Shkodër-Lezhë përmes rrugës së vjetër u bllokua, shkaku bë dëmtimi i urës së Hajmelit. Edhe më herët banorët kishin ngritur shqetësimin e dëmtimit të kësaj ure, e cila, me shirat e rënë gjatë natës, mori goditjen finale. Elton Nikolli, inxhinier i firmës së kontraktuar nga ARSH, për mirëmbajtjen e këtij aksi thotë se po punohet për krijimin e një bajpasi devijues, i cili pritet të jetë funksional brenda 24 orëve. Për momentin gjatë natës ka pasur rreshtje shiu. Me intensitet lart dhe kena pas një çdim uret, arshem pothuajse totalisht është bllokuar si segment rrugët. Ne po punojmë për riabilitimin dhe sistemimin e bypassit provizor, që në mënyrë që ky aks mos jetë I bllokuar totalisht. Sepse po bëhet ky bypass, ne po punojmë ritmet shumë shpejta, faktikisht jena mobilizuar dhe do bëjmë çmos që të mbyllet sa më shpejt ky bypass, të bëhet rruga e kalueshme. Ky aks ka një lëvizshmëri të lartë, pasi lidh zonën e Vau të Desit dhe Pukës me Lezhën. Këta nëse janë ura shumë të vjetër realisht, është segmenti vjetër ky dhe gjatë kohës është të bëhë amortizimi tyne dhe degradimi totalisht pothuajse I kësaj ure. Dhe është marrë masë, është bërë bllokimi para ca kohësh dhe ka fillu puna se ka qenë I kalueshëm deri sot, si për të nargjët e vogla, si për të nargjët e mëllaja kena pas bllokuar para ca ditësh. Dhe po mbrëmë shiret e shumta kanë qenë degradim total, si thonë, në shemin e urës. Bypassi ose rruga alternative pritet që me shumë shpejt, ose sot do bëjmë çfarë ta bëjmë kalueshme, që të lidhet segmenti Lezhë-Shkodër. Është një rrugë që ka lëvizshmëri, se janë fshata që lidh zonën e Shkodrës me të Lezhës, se janë fshatat Hajmel nën fshat që kanë lëvizshmëri këtu afër, që lidhin me Shkodrën dhe me Lezhën po ashtu. Edhe më herët, sipas inxhinierit, ka qenë planifikuar ndërhyrja mbi këtë ur, por për shkak se duhej një rrugë alternative, punimet nuk ishin nisur. Tashmë me bllokimin e qarkullimit pritet që ARSH, me anë të firmës së kontraktuar, të ndërhyjë për të riparuar qarkullimin në këtë aks, I cili lidh 5 fshatra me të paktën 4000 banorë.